E doktor Fation Hajdarin me fizioterapistin i cili do t'na bëj tani, do dalim nga kjo studio kështu perfekt, të shkryllur komplet. Mirësevim. Në fakt, kemi pak minuta, por duam t'jemi sa më të dobishëm për ata që na ndjekin, të tërë vuajmë nga dhimbja e mesit, që ndrojmë në kompjuter gjatë, ulur në shumë të nekos. Në zyrë, si mund ta shfrytëzojmë kohën maksimalisht, brenda atij orari që natyrisht nuk kemi mundësi të dalim, të lëvizim shumë, të sillim shpinën në terezi, mos na dhënë mbi mesi, kështu gjërash. Atëherë, to është një problematik shumë moderne që po prek gjithë ata që punojnë në zyra për një orar të gjatë ose qoftë edhe në kompjuter, në të gjithë pjesën e administratës, por që ushtrimet më të shpeshta që duhet bëhen janë ushtrimet e stretchingut, që ne i themi në mënyrë të vazhdueshme, zgjatja e duarve në forme, zgjatja në njërën krah, zgjatja në krahun tjetër, mbajtja për disa sekonda, 3 deri në 4 sekonda, derisa trupi ta ndiejë pjesën e tensionimit muskular, po ashtu një nga simptomat e tjera është dhimbja e kokës e vazhduar që i jepet gjatë orarit të punës dhe ajo është shumë një... të bëspër një, për shumë, ja mund tash një kam komplet shpinën të ngrirë. Po më zi Elvis. Çfarë duhet të bëj? Sa mos vetëm ti. Pjesa e gjithë të dyja shpallëve duhet të ngrihesh sipër dhe të tensionosh në mënyrë të fortë edhe të ushtrimit. Po ka interneti, po mund të shohim në gjë që kemi ne në studio. Pjesa e internetit shohim kollaj, po mund të pjesa e pozicionimit, pjesa e pozicionimit është në këtë pozicion, trupin duhet ta lëshojmë. Po se fokusohemi tek doktori meqense po na. Sa kemi gjë ditën në internet. Po na tregon vetëm një moment, nëse kthehemi në studio. Okej. Po, po. Pjesa e pozicionimit në këtë forum deri në lëshimin e trupit. Dhe më pas lëshqetsojmë. Vazhdojmë diku te 5 deri në 10. Do të njëherë nga kjo anë, njëherë nga kjo anë tjetër dhe mënyrë zhvillimi i tërheqjes. Mund të drejt për shembull? Dhe mbajtja e duarve drejt, mbajtja në këtë lloj forme për tërheqjen e kompletë të dyja. Po qafa si mund të është pozicionimi i qafës ne është tensioni me qafën kapim pjesën e supit në këtë pozë derisa të mund të na lëshoj gjithë pjesën e muskujve të qafës. Pra shikojm shpatullën. Shpatullën dhe bën nga të dy anët. Në të dyja krahat mundohemi dhe në këtë pozicion. Në çfarë frekuencë kohësh do t'i bëjmë të ushtrimin? E mira është paktën nëse gjejm kohën çdo 2 orë 5 deri në 10 minuta është e mjaftueshme. Ajo këshill tjetër është që ecja qoftë në këmbë ose qoftë në shkallë në ambientet e punës është një po vëre që ti po rish shumë drejt, shumë sa drejt po rri. Atë ne të drejt rrim, domethënë ti rri. Dhe ju po kishim të kthehen edhe një herë këthe dhe nganjëherë vini. Po ne të dy kemi një problem që nuk mbështetemi. Është problem mos mbështetja dhe të qëndruar të drejt. Sigurisht që është sigurisht që është problem, por që pozicionimi të gjitha ato karriget aksesore do të keni mbajtje, do të ketë harkun e formës së sepse pjesa e lumbare i themi ose pjesa e mesit ka një hark anatomik dhe ai hark anatomik do të dëmë shkaktohet po trish për një kohë shumë gjatë kështu drejt. Mund sigurisht mund të ketë fillojnë probleme nga pjesa cervikale qafës, pjesa torakale, pjesa lumbare dhe fillon ato dhimbjet e mesit në mënyrë kronike dhe të vazhduara që mund të shkojë deri tek nervi sciatik. Si shpëtojmë këto ndjesi, këto ndjesi, u thash çdo një orë, çdo person duhet të eci të paktën 5 minuta në ambientet e zyrës, duhet të bëj një lëvizje aty, duhet të lëvizë çohet, të dalim pak të çohet. Pritet edhe pak mbaruam dhe ecë sa të duash pastaj. Pjesa e pozicionimit është shumë e rëndësishme ajo mbajtja në trupin në mënyrë sa më aktive, sidomos gjatë ambientet të punës. Po këmbët si mund të bëjmë stretching për këmbët? Stretching është shtrirja e të dyja këmbëve dhe mbledhja e gishtave brenda, tensionimi në një farë forme që japim komplet brenda, deri në tensionin derisa mund ta ndiejmë të gjithë muskujt të dyja këmbëve dhe më pas i lëshojmë. Kjo mund ta përsëritim 5 deri në 10 herë gjithmonë si pjesë problematike dhe të çlirohet komplet fasha e muskujve në të dyja anët e këmbëve. Kjo shumë po mirë, po ja, po përshojmë një herë për detyrimin ushtrime. Gjatë gjithë kohës duhet të rekomandojmë. Po gishtat, duhet të bëjmë stretching gishtave. Sigurisht dhe pjesa e gishtave është të thashë dhe pjesa e ushtrimeve. Se Alona që shkruan shumë në tastier për shembull. Është pjesë përveç pjesës e janë pjesët e para krahut që ndihmin në shumë pjesën e lodhjeve, është pjesa e muskujve e gjithë pozicionimit gjatë gjithë kohës. Megjithatë nga eksperjenca jote pacientëve që vinë, nga çfarë ankohen më shumë? Pjesa torakale ose pjesa e gjoksit është ajo që është më moderne ose që prek më shumë. Po si ka thënë, kisha pas përshtypjen që shpina. Po, domun të shpina, po pjesa torakale që komplet pjesa e gjithë si komplet brava, sepse është pozicionimi ose ai keq qëndrimi. Po pra fikse, ai qëndrimi po është pak. Keq qëndrimi aty shkarkohet. Është një vetë kohë shumë nuk rihet se domethënë nuk mësoj ka një gjë njerëzore që mund të rihet gjithkohë shumë drejt. Një shkaktar dhe ajo shkakton. Mund të rihet gjithkohë drejt, as në ekran nuk mund të rihet kështu gjithkohë kaq drejt. Njeriu mbështetet pak, ja. Prandaj duhen ato ushtrimet e stretchingut çdo 1 orë, çdo 2 orë, sepse
ato je probleme edhe pjesën e zemrës, po ashtu edhe pjesën e mushkërisë, edhe një ngjan sikur po im jep një lloj ngarkese pjesës së mushkërisë. Dhe ai marr frymë ngadalë thonë o bobo çfarë kemi, o bobo zemra, po më çpon zemra, dhe janë disa ushtrime ose janë disa protokolle që duhet ndjekur në mënyrë të vazhduar, të vazhduar. Për shembull, mund ta bëjmë në zyrë. Po, në zyrë, në qofse ta lejon shefi, sigurisht që mund ta vesh. Do t'i lajmëroj kolegët që nuk kemi çmendur, po këtë jo, nuk besoj se ta bëjmë në zyrë. Disa kompani luksi ka futur dhe palestra, në kështu që. Jo, djalja ishte, po. Ne kemi një palestër, por që gjithsesi. Ne jemi kurioz te këto që mund bëhen në zyrë apo në ambientin e zyrës. Këto janë gjitha pjesa e pozicionimit, çdo lloj ushtrimi, çdo lloj stretchingu që i bëhet, çdo artikulacioni të trupit njeriu, lëvizja, kontrolli, dhe nuk do të bërë asnjëherë një ushtrim në mënyrë fort sa për ta hequr qafa apo kuta. Po thonë që lëvizje, thjesht duhet që të lëvizim që sa më shumë çdo artikulacion ose çdo nivel lëvizje anatomike të trupit njeriu. Është shumë e rëndësishme që ajo të lëvizim, mos të zëj vend të gjithë pjesa e pozicionimit. Mirë. Duhet nga pak, sikur nga pak nga të gjitha, nuk do të ishte keq, sepse takën i bëjmë mirë edhe dhe qëndrimit tonë. Natyrisht nuk është e lehtë, sigurisht. Po që ndoshta jeta sedentare lidhet më shumë domosdoshmë. Sigurisht të vizurit, me atë lidhet çdo gjë. Eci në proporcion të drejtë teknologjia me pjesën e jetës së fundit. Po mirë, se ju thoni lëvizje, po ne po të lëvizësh gabim keq ashtu dhe dëmtohesh, duhet dish për shkak ka njerëz që ecin ose vrapojnë keq, edhe ai dëmton apo jo. Po sigurisht, më pas do të duhen ekzaminime për shkak të parë pjesën e shputës së këmbës se si pozicionohet ose pjesën e artikulacionit të gjurit ose të kokës femorale, por shputa e këmbës është baza për çdo lloj problematike që mund të sjellë ose çdo lloj ecje të keqe. Dhe ka përshtypjen që kur ka pastaj shqetësime që e ndjejmë që janë të përsëritura dhe që nuk na ikin, duhet të besoj më një herë të drejtohemi tek një specialist sepse shpeshherë kam dëgjuar njerëz që i shmangin, ja shkalojnë se do kaloj, por në fakt ajo bëhet kronike pastaj dhe po dhe një detaj shumë interesant që Drini sapo tha është pjesa e shputës së këmbës, ajo që na sjell problemet e gjunjit, problemet e kokës femorale, problemet e shtuar kurrizore, sepse një ecje e gabuar ajo do na prish gjithë balancën biomekanike të trupit dhe është shumë e rëndësishme kjo pjesa e balancës biomekanike. Ne e di që sa çohemi tash sa më shumë kalojmë vitet, sa çohemi nga karrika, dëshojmë ndonjë pastir. Sepse fillojmë të tregojmë që diçka na vëm, po puna është që zgjidhjet janë, domethënë mund të sigurisht pjesa por do pak vullnet që çdo njeri dhe mund ta realizoj. Pak vullnet mendoj dhe realizoj. Gjëra të vogla. Gjëra të vogla dhe e mirë mban trupin. Duhet të tregoj më shumë kujdes për pjesën e trupit. Doktor, në vërtet falenderoj, me siguri do të kemi nevojë për ju her pas herë në program për të na tërhequr vëmendjen pikërisht për këto këshilla që janë në të vërtetë shumë të rëndësishme. Asnjëherë nuk mbarojmë. Faleminderit. Faleminderit.